Mira vjet histori, qytetrim, kultur, kanë lënë jo pak gjurmë tek njerëzimi. Vepra të admirueshme, të çmuara por edhe të pabesueshme për nga mënyra e përpunimit. Një nga kryeveprat e koleksionit Aztek, rruga e saj nëpër muzeumet botërore dhe misteri i saj. Kafka prej kristali, dokumentari premier, të premten, ora 16:45, vetëm në televizionin shqiptar.